أريد إجابة مني وما بي سوى جرح. Unë jam i bindur se në mesin tonë këtu ku jemi edhe vllazën edhe motra ka të cilët nuk na e falin 5 kohët namaz. Nuk e falin 5 kohët namaz dhe vjen në falë namazin e natës, kjo asni kanar peshoj këtë dynja nuk e kapë. Qëja jetët kur anore Kalu ma sada ke kumë fi sëkaro Qëka ju shtyju mërë që shkut në gjehnama tje Kalu le më nëku minë lë musallin Nuk kemi falë namaz Nuk kemi falë namaz dhe ja ku jemë gjehnama Pejgamberi aleyhi salatu wassalam ka than Awalu ma ju hasëb ul abdu ju më lë kiameti as salat Sen i parë që ka pytet besimtarim me te Apo për te ditin e kiametit është namazi Fa in salahat salahat sairu amelihi Wa in fesedet fesedet sairu amelihi E nëse e ja provimin e namazin ditin e kiametit Tën në pun të tjera i ka ma leh Por nëse ngellë Në provim namaz për tjerat më opreshe në rënon dhe s'ka gjopër i tyne. Dhe ka thonë pejgamberi alaihi salatu wa salam, Elahdu lëdhi bejnëna o bejnëhumu s'salat, Femen të rekeha fëkad këfarë. Se anë i gjëja cila në ndonë mes neve dhe mes atyna, atyna që nuk jenë islam, që farë i miletit shumë ta, është namazi. Femen të rekeha fëkad këfarë, e i që lëmë në namazi, namazin, Dal për i dinit Allahot O dal O dal, dal, dal. Për atërësia ka thonë Ibn Hazmi Allah e pas më shiruën Mas shirkut në Allahon as zogjel Kufri shirkut Mas tina nuk kam katë më të madh As vrasja As alkoholi As zinaja As rana Etjer etjer Se sa shtymja e një namazi Deri sa ti del koha pa arsye E ka thonë Umere radiallahu anhu Men la salatele Fela ahdele A i që nuk ka namaz nuk ka best zotit Nuk ka islam Farzen o muslimon Farzen E Allahot azzuwa gjell Gjoja veti kohën me i falë pesko farz namaz ka 3-4 minuta nuk bojnë 25 minuta në ditje a nuk jenë gjendi mja kushtu zotit të 25 minuta në ditje mës kofë gjendje pasha zotin por rënëse se dë zotin as nuk i tutësh denimit zotit pëndohu të zotit kitë natë madhe dhe të mirë thujo zot prej natë santit nuk ka me lanë namaz më kur Ti, ma falë mu të kaluarën, unë për të api besën për të ardhmen, edhe kjo është marveshje me zotin tënë edhe të mjaftën me emrin Allah, asë zë o gjellë edhe së për para muslimon, esë për para derin, vdekim më cële namazin. Muradi, ju ridu i gjabëtëm minni, wa ma bi, si wa...